që në filleset e para, qeveria socialiste tregoj që në fushat kishte dalë për të marrë votat e shqiptarëve, po jo për të bërë premtimet. Kjo po vërtetohet në një vit të gjysë qeverisje dhe u pa në disa drejtime. Po të kapim premtimet që bëni Partia Socialiste me legalizimet falas, me ullin e energjisë elektrike, me ullin e taksave për 95% të shqiptarëve, besoj që sot, mas një vit të gjysë, çdo shqiptar e din të asgjë nga këto nuk është vërtetë. Por nuk është vetëm situata ekonomike, kjo është më e prekshme për qytetarët. Në krye të shtetit shqiptar, përveç të gjithë skandaleve që sot asaj dite nga ardhe në pushtet e Partisë Socialiste, ka plas një skandal i madh, i paralajmëruar shumë kohë më parë nga Partia Demokratike, që me futje njerëzve të inkriminuar administrat, që me futje njerëzve të inkriminuar në parlament, ku si asë njëherë më parë në parlamentin shqiptar të skeduar të thënë me zë nga Partia Demokratike janë mbi 19 deputet të mazhorancës. Kjo të regon për inkriminimin e thellë që ka kjo mazhorancë. Dhe nuk besoj që çdo shqiptar nga Vermoshin Konispol e ka kuptuar që kjo ishte një qeverisje, kjo ishte një mazhorancë e cila nuk ka ardhur për të mbajtur premtimet, por ka ardhur në pushtet për vjedhur, për të mashtruar, dhe kjo po vërtetohet dita ditës. Në këtë kuadër, Partia Demokratike po organizon protesta në gjithë Shqipërinë. Ne sot e shohim që në Tiranë, Forumi Rinor, grupi i deputetëve, degët e Partisë Demokratike organizojnë protesta çdo ditë para selisë së kuvendit të Shqipërisë, për të kërkuar dorëheqjen e Metës. Pas një skandali kaq të madh, i cili akuzohet drejt për drejt nga një eksponent i rëndësishëm i mazhorancës për tentativën porositje për dy vrasjet e deputetëve. Unë mendoj që kjo ishte maja e icebergut. Ky ishte kulmi i keqeverisjes së majit. Prandaj Partia Demokratike ka menduar që në të gjitha rrethet të ketë protesta. Dhe jo pa qëllim është zgjedhur Durrësi, një nga qytetet simbol, ku Partia Demokratike, me thënë të drejtën, edhe pse Bashkinë ka 15 vjet që nuk e kanë, ka një forcë, ka një strukturë e cila, sidomos në dy proteste të fundit, i ka dhënë një jehon protestave që janë zhvilluar në Tiranë. Edhe kryesia e madhe na ka besuar degës Durrësit që të organizojmë një protest qytetare tek rruga tregtare, e cila do zhvillohet me datë 21 ditën e shtunë në orën 12, ku neve shohim një angazhim jo vetëm të strukturave, por edhe një mirëpritje nga qytetarët që do të marrin pjesë në atë protest për të shprehur indinjatën ndaj kësaj qeverie. Aty njerëzit do vinë jo vetëm për të kërkuar dorëheqjen e Metës, i cili për hirë të vërtetës me një karrierë të tillë duhet ta kishte marrë vetë këtë vendim për t'i hapur rrugë drejtësisë për t'u hetuar si çdo qytetar i thjeshtë, por aty njerëzit në kontakte që kemi pas këto ditë me struktura apo me qytetarë të thjeshtë do vinë për protestuar për rritjen e çmimit të energjisë elektrike, do vinë për të protestuar për situatën e rëndë ekonomike që ka pllakosur gjithë Shqipërinë, edhe qytetin e Durrësit, do vinë të protestojnë për taksat e larta, do vinë të protestojnë për rendin dhe qetësin, për hirë të vërtetës është të themi që rendi është në ditët e ti më të zeza. Kudo që hapë lajmet për parë, kronikat e zeza, kemi vrasje, kemi plasje me tritol, e cilë është këtyre një makt për qytetarët. Dhe unë besoj që duke përfituar nga pra një edhe ju e këtu të bëjë thirën e për mjetë televizionit tue, gjithë qytetarëve Durrësit, por jo vetëm qytetarëve Durrësit, por edhe të komunave të Rashbullit, Katuni 3, Komunës Ishmit, Bashkisë Manz dhe Sukt, të i bashkohen kësaj proteste, paqësore, qytetare, ku të marrë pjesë dhe vetë kryetari i Partisë Demokratike, Zoti Basha, për t'i thënë ndalë kësaj keqeverisje,